Deputetja zgjedhur e Partisë Socialiste në qarkun Shkodër Adona Bilali ka zhvilluar këtë martë një takim në Bashkinë Shkodër me kryebashkiakën Voltan Ademi. Shkodra duhet të mos shjetën syrin majtas apo djathtas, por me frymën e bashkëpunimit u shpreh Bilali për mediat pas takimit. Që në prezentimin tim në Shkodër, kam dash që Shkodra të shifet jo ma majtas djathtas, por me frymën e bashkëpunimit për atë që intereson qytetarit shërbime më të mira, pavarësisht që se merë nga qeverisja qëndrore apo nga bashkia. I kërkova zonjës Ademi një takim zyrtar për të prezentu, për më diskutu për punë të mira që mundën më bë për Shkodrën. Mundën me thanë që ishte një takim shumë pozitiv me zonjën Ademi dhe nën kryetar të bashkisë Shkodër dhe kam shumë shpresë që ky është vetëm i pari i shumë takimeve të përbashkëta konsultuese që do të kemi për me bë gjanat cilat sjellin transformim dhe përmirësim të jetëve të qytetarëve të Shkodrës. Në vitin 2021 duhet fokusohemi tek qytetarët, shton Bilali. Në vitin 2021, ne vetëm duhet të fokusohemi tek qytetarët dhe me ba atë për cilën jena ne mandatu, dikush votu për me ba e më radhë dhe menoj dhe shpresoj dhe do të baj pa tjetër maksimalisht pjesën time që kjo gja me i taku të shkuarës edhe dalim bashkarisht vetëm duke promovu gjanat cilët Shkodrën e rankojnë gjithmonë e manelt në rang Shqipërijet, por edhe ma shumë. E pyetur se apo shërben ajo si një ndërmjetësuese mes Ramës Ademit, Bilali u shpreh. Unë nuk mundem të fol në emër të kryeministrit, po ajo që mundem të them është qeveria dhe vetë kryeministri e ka për zemër Shkodrën dhe këtë katërvjeçar ne do të tregojmë dhe unë vetë e marr përsipër pa ma kërkuar për më bë urlidhse midis bashkisë dhe qeverisë gjithmonë për sa kohë kena një interes përbash që është e mira publike.